tani do të kthehemi pak pas në kohë, do të shkojmë në vitin 2011, do të flasim për atë që ndodhi në Bulevard në 21 janar të këtij viti, sepse edhe sot në këtë përvjetor përpara kryeministrisë do të përkujtohen viktimat e asaj proteste që ndodhi në Bulevard në 21 janar të vitit 2011. Në fakt, familjarët e viktimave kanë zhvilluar disa takime në kryeministri, se me kë janë takuar do ta mësojmë përmes një raportimi që do të bëj kolegu Ergjus Gjençaj. Kujtoj që kryeministri Rama nuk është në Shqipëri, është rrugës nga Ukraina për të ardhur në Shqipëri, po le të lidhemi me kolegun Gjençaj për të mësuar se me kë janë takuar familjarët e viktimave në kryeministri dhe si do të vijohet më tepër, si do të përkujtohen viktimat e 21 janarit të vitit 2011. Ergjus, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Si kundër dhe ti familjarët e 4 viktimave të 21 janarit 2011, familjarët e Ziver Veizi, Hekuran Dedës, Faik Myrtaj dhe Aleks Nikës janë takuar dhe ende po zhvillojnë një takim në kryeministri, janë pritur nga zëvendës kryeministri Erion Braçe, kreu i grupit parlamentar një herë sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla, si dhe gjithë trupa e ministrave. Është një ceremoni e cila zhvillohet çdo vit. Pas këtij takimit, pritet që familjarët e viktimave, 4 viktimave të 21 janarit 2011, të bëjnë dhe ceremoninë e homazheve pikërisht në vendet ku ata janë vrarë, kanë gjetur vdekjen si pasojë e asaj proteste, pas asaj proteste. Do të vendoset, është një ceremoni faktikisht, nga se kemi mësuar, sikundër dhe çdo vit, një ceremoni në heshtje, ku do të vendosen kurora me lule dhe të ndizen qirinj pikërisht në vendet ku 4 viktimat humbën jetën. Partia Socialiste ka bërë përgjegjëse mazhorancën e asaj kohe për sa i përket humbjes së jetës së 4 viktimave, si dhe ka theksuar se do të bëhet drejtësi për humbjen e jetës së tyre. Reforma në drejtësi, ka theksuar kryeministri Edi Rama, për gjatë gjithë këtyre viteve është ajo e cila do t'japi drejtësinë për jetën e 4 personave të mbetur të vrarë në Bulevard 9 vite më parë. Sikundër the edhe ti Ola, këtë vit kryeministri Edi Rama nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e homazheve, në homazhet që kryen çdo vit për gjatë këtyre 9 viteve të fundit, për shkak të angazhimit të tij zyrtar si kreu i presidencës së OSBE-s për këtë vit. Kryeministri Rama ka qenë në Ukrainë, ka zhvilluar takime të rëndësishme me krerët e politikës ukrainase dhe është në kthim për në atë dhe, por nuk do të marrë pjesë në këtë ceremoni. Ceremonia do të zhvillohet, do të drejtohet nga zëvendës kryeministri Erion Braçe, kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla, do të marrin pjesë të gjithë ministrat dhe deputetët e mazhorancës socialiste. Është një ceremoni, si kundër thashë edhe më parë, e cila do të kryhet në heshtje, nuk pritet të kemi deklarata publike, qoftë edhe politike, nga ana e krerëve të mazhorancës apo edhe të familjarëve. Është një ceremoni përkujtimore për sa i përket 4 të vrarëve të 21 janarit të 2011-s. Kësaj ceremonie po i bashkohen sot edhe njerëz të thjeshtë, shoh që bulevardi është i mbushur me njerëz. Kush janë ata? Ola, për gjatë gjithë tyre 9 viteve të fundit, ceremonia është ndjekur nga familjarë, por edhe të afërm, miq të 4 të vrarëve. Është një ceremoni e cila po zhvillohet, sikundër po e shihni në këto momente, ka mbritur dhe kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Braçe. Pra janë familjarë të afërm, miq të 4 viktimave të cilat janë mbledhur për të kryer homazhet këtu në Bulevardin Dëshmorët të Kombit. E qartë, ndërkohë familjarët e 4 viktimave ende nuk e kanë lënë kryeministrinë apo e kanë lënë atë? Po shohim këto momente po dalin nga kryeministria familjarët e 4 viktimave, po shoqërohen nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste zoti Taulant Balla. Afrohemi dot teknikisht atje? Do përpiqemi është ceremonia e cila po zhvillohet, po nis tashmë të zhvillohet. Është një ceremoni në heshtje ku do të nderohet kujtimi i 4 të vrarëve. Do vendosen lule pikërisht në vendet ku ata kanë humbur jetën gjatë protestës së 21 janarit të 2011-s.
Dhe ku është shënjuar vendi ku ata kanë humbur jetën. Është vërtet dhe çdo vit janë vendosur lule mbi ato pllakata që shënjojnë pikërisht vendin ku janë vrarë 4 njerëz në 21 janar të 2011. Familjarët e tyre gjithmonë çdo vit kanë kërkuar të vihet drejtësi, një drejtësi ende e munguar deri në këto momente, ndërkohë që çdo vit kryhen të tilla homazhe në vendet ku u vran 4 njerëz të pafajshëm në protestën e asaj kohe. Do ndiqet rituali përvitshëm, Ola, do jenë pra vendosen kurora, do në lule pikërisht në të 4 vendet ku humbën jetën 4 të vrarët e 21 janarit të 9 viteve më parë. Jemi live, janë momentet e para këto pasi familjarët e viktimave kanë lënë kryeministrinë edhe së bashku edhe me të tjerë sigurisht po kryejnë homazhe si çdo vit, pra përpara kryeministrisë, atje ku në 21 janar të vitit 2011, diku rreth orës 16:10 minuta u qelluan për vdekje. Demonstruesit Ziver Veizi, Faik Myrtaj dhe Hekuran Deda vdiqën atë ditë. 7 të tjerë u plagosën, mes të cilëve edhe Aleks Nika i plagosur rënd, i cili ndërroi jetë më vonë, ju kujtoj, në një spital të Turqisë. Kryeministri i vendit Edi Rama nuk është i pranishëm sot, të kujtojmë edhe njerë në këtë ceremoni përkujtimore për shkak të agjendës së tij të ngjeshur në Ukrainë, nga ku po kthehet për Shqipëri, siç vetë ka njoftuar në fakt në rrjetet sociale. Kjo ceremoni sot përkujtimore, le të themi, drejtohet, s'mund ta them, po merr pjesë zëvendës kryeministri Erion Braçe, sepse në qendër edhe këtë vit sigurisht janë familjarët e 4 viktimave. 4 njerëzve të pafajshëm, të cilët u qelluan për vdekje në 21 janar të vitit 2011, teksa ishin duke qëndruar krejt pasiv në protestën e asaj kohe. Një protestë e dhunshme e cila u organizua përgjatë Bulevardit Dëshmorët e Kombit. Jemi live në Bulevardin Dëshmorët e Kombit. Familjarët e viktimave të 21 janarit 2011 dhe të gjithë ata që shoqërojnë familjarët në këtë ditë përkujtimore ndalen në të gjitha vendet ku janë vrarë aso kohe, pra 4 njerëz të pafajshëm të cilët merrnin pjesë në protestën e asaj kohe në bulevard. Me lule në duar si çdo vit, shikoni jemi live. Përkujtohet në këtë mënyrë pra protesta e 21 janarit 2011, e cila u mbyll me 4 viktima, 3 të vrarë me armë zjarri në harkun e 10 minutave dhe një tjetër i plagosur rënd, i cili do të ndërronte jetë më vonë në një spital të Turqisë.
Ergjys, çfarë po ndodh tani? Tani është të themi vendi i 4 dhe i fundit në të cilin po kryen homazhet, janë vendosur tufat me lule në të 4 vendet, pikërisht në ato vende ku kanë gjetur vdekjen 4 persona të vrarë më 21 janar 2011. Është, sikundër thash edhe më parë, është një ceremoni përkujtimore, homazhe të cilat po kryen në heshtje, marrin pjesë zyrtar të lartë Partisë Socialiste, është sekretari përgjithshëm Partisë Socialiste Taulant Balla, sekretari i grupit parlamentar Erion Braçe, si dhe të gjithë deputetët e Partisë Socialiste të cilët po kryen homazhe, janë përkrah familjarëve të 4 të vrarëve, miqve dhe familjarëve të tyre, të cilët marrin pjesë në këtë ceremoni. Është një moment i vështirë dhe për vetë familjarët, pasi kujtohen familjarët e tyre. Sikundër e shihni, numri 2 Partisë Socialiste Taulant Balla drejton të themi këtë ceremoni homazhesh. Ishte fillimisht gjithë kjo ceremoni nisi me një takim në selinë e qeverisë, ku familjarët e viktimave janë pritur nga zëvendës kryeministri Erion Braçe, Taulant Balla, Erion Braçe dhe i gjithë kabineti qeveritar. Është një takim i përvitshëm, ka qenë një takim me dyert të mbyllura dhe më pas, sikundër të mundësisë ta ndjekim drejt për drejt, është dhe kryer dhe ceremonia e homazheve ku janë vendosur lule në të 4 vendet ku kanë humbur jetën viktimat e 21 janarit 2011. Ishte parashikuar pra të shkonte sot. Në këtë mënyrë të kujtohej ajo ditë e zezë, sidomos për familjarët e atyre 4 njerëzve. Ky ishte parashikimi, kështu ishte parashikuar të zhvillohej kjo ceremoni ditën e sotme. Edhe më herët ka pasur të njëjtën formë përkujtimi, pas vitet e para në fakt pas 2011-ës, takimet janë zhvilluar paksa më ndryshe. Ka qenë kryeministri Rama i cili ka pritur në brenda selisë së kryeministrisë, madje ka pasur edhe një fjalim, nga ana e kryeministrit Rama në ato takime të mëparshme. Kryeministri Rama ka vënë theksin tek nevoja e drejtësisë së munguar për 4 viktimat e Bulevardit. Kujtojmë se Rama ka theksuar se me reformën në drejtësi dhe zbatimin e saj do të bëhet edhe drejtësi për 4 viktimat e 21 janarit, ndërkohë që familjarët presin pikërisht të drejtësi që sipas tyre është e munguar. Mirë, Ergjys, faleminderit për gjitha hollësitë që përsodët në studio. Faleminderit juve. Ishin homazhet për këtë vit. Shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish pas pak.